Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sot bëhet një vit nga fillimi i agresionit të Rusisë ndaj Ukrainës. Një vit më parë Rusia nisi sulmet kundër Ukrainës duke e quajtur si operacion special që nxiti konfliktin më të madh ushtarak në Evropë që nga lufta e dytë botërore. Në një vjetorin agresionit të paprovokuar Rus në Ukrainë, në emër të popullit të Kosovës organizohet ceremonie pritjes dhe dorëzimit të letrave të falënderimit për gazetarët ukrainas të strehuar në vendin tonë. Gjithashtu edhe zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë dhe ambasada gjermane e shënojnë këtë një vjetor. Ndërkohë gjatë ditës do të mbahen edhe aktivitete të tjera. Në një vjetorin e sulmeve të përgjithshme ushtarake ruse mbi Ukrainën, presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky në mesazhin e tij ka thënë se ky do të jetë viti i fitores. Rusia ka filluar atë që presidenti rus Vladimir Putin e ka quajtur një operacion special ushtarak në Donbas. Në këtë mënyrë, Radio Televizioni Publik i Kosovës një vit më parë nisi edicionin e lajmeve duke njoftuar për fillimin e luftës së paprovokuar të Rusisë mbi Ukrainën. Rusia edhe një vit pas këtë luftë e quan operacion të veçantë ushtarak. Veprimi i Rusisë nxiti luftën më të madhe në kontinentin e Evropës pas luftës së dytë botërore. Që atëherë, 10 mijëra njerëz janë vrarë, miliona të tjerë janë zhvendosur e qytetet të tëra janë shkatruar si pasojë e sulmeve raketore, toksore, por edhe nga luftimet. Presidenti Ukrainas Zelensky sot në platformën Telegram ka shkruar se më 24 shkurt miliona prej nesh bën një zgjidhje. Nuk e ngritën flamurin e bardhë, por atë kaltër e verdhë, jo duke ikur, por duke u përballur, përball armikut, me rezistencë dhe luftë. Ishte një vit dhimbjeje, pikëllimi, besimi, por edhe bashkimi. E ky është një vit i pathyeshmëri son. E dim se ky do të jetë viti i fitore son, ka shkruar Zelensky. Po çfar ka ndodhur një vit më parë? Ndër të tjera, në orën 3:30, sipas kohës son, presidenti rus Vladimir Putin gjatë një adresimi në televizion ka njoftuar për fillimin e një operacioni të veçantë në Ukrainë. Në orën 4:27 janë dëgjuar shpërthimet e para në kryeqytetin Ukrainas, Kiev dhe në qytetet të tjera. Në orën 5:58, presidenti Zelensky ka konfirmuar raportet për sulmet ajrore gjithandej vendit. Në orën 12:56, NATO-ja ka aktivizuar planet e mbrojtjes duke i vënë më shumë se 100 aeroplan luftarak në gjendje gatishmërie dhe më shumë se 120 anije në dete. Në orën 23:59, presidenti Ukrainas ka bërë thirrje për mobilizim të përgjithshëm dhe ka imponuar ligjin ushtarak. Ndërkohë, presidenti Vjosa Osmani theksoj se lufta Ukrainës është luftë e jona dhe si pas saj triumfi demokracisë, drejtësisë dhe lirisë në Ukrainë do tjetë fitore për demokracitë kudo. Në deklaratën në një vjetorin e agresionit rus në Ukrainë, Osmani tha se kujtojnë jetët e pafajshme të humbura. Ajo tha se kjo luftë bashkoj botën demokratike, por para së gjitha shtregoj se shpirti Ukrainasve është i pathyeshëm. Osmani nënvizon se brutaliteti dhe agresioni nuk mund të qëndrojnë kur në rrugën e vullnetit të njerëzve për të qenë të lirë. Edhe kreu i PDK-s Memli Krasniqi në një postim në Facebook tha se historia ka treguar vazhdimisht se popujt që luftojnë për të drejtën dhe tokën e tyre dalin gjithmonë triumfues. Edhe kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku në një postim në Twitter theksoj se Kosova solidarizohet me miqt në Ukrainë në luftën e tyre të guximshme për liri dhe sovranitet. E Kuvendi Komunal i Prishtinës mbajti seancë solemne në mbështetje të popullit Ukrainës në shenjë solidarizimi dhe thirrje e përpaqe. Me këtë rast u tha se lufta Ukrainës është e drejtë dhe se në këtë luftë nuk janë vetëm, pasi e gjithë bota është me ta. Përndërshkohet një popull paqësor, përndërshkohet veç sepse don me ndjek rrugën e vetë, orientimin properëndimor. Populli Kosovës evokon kujtime të ngjashme kur sheh skena të tilla. Populli Kosovës e ka kujtesën e freskët të ushtrimit të dhunës nga agresioni serb nga lufta e fundit. Prandaj ne bashkëndjenjë me popullin Ukrainas. Rusia nuk ka hyrë në luftë veç me Ukrainën.
Me agresionin e saj, ajo po e dëmton gjithë rendin juridik ndërkombëtar. Jam inderuar që jam këtu për të shënuar një vit që kur presidenti Putin nisi pushtimin e tij brutal me shkallë të gjerë të Ukrainës. Populli i Kosovës është bashkuar me Evropën në këtë aspekt duke strehuar gazetarët Ukrainas. Ju keni demonstruar saktësisht se me këtë qëndroni dhe duke ardhur këtu e pash qartë këtë, pasi rrugës pash shumë shenja që thonin se ne qëndrojmë me Ukrainën. Shtetet e bashkuarat të Amerikës dhe partneret e saj janë duke punuar që Rusia të dështoj në përpjekjen e saj për të pushtuar Ukrainën dhe po punojmë që Rusia të japë përgjegjësi për të gjitha dëmet e shkaktuara. Putin ka menduar se NATO-ja do të thyhet dhe do të dështoj, por NATO është më e bashkuar se kur. Fatkeqësisht jeta paqësore e Ukrainës u shkatrua me 24 shkurt të vitin e kaluar, kur Rusia filloi një pushtim në shkallë të plotë. Por ata e thyen dhëmbët kundër rezistencës së pabesueshme të Ukrainasë. Kjo rezistencë zgjat 365 ditë. Ju falenderoj në emër grupit të gazetarëve të Ukrainës për faktin që Kosova na strehoi në një kohë të vështirë. Ta rozpovidati svitovi pravdu pro vojnu v Ukrajini. Prishtina u bo shtëpia jone dytë dhe na dha mundësi të qëndrojmë në profesionin ton të preferuar dhe të tregojmë botës të vërtet për luftën në Ukrainë. Unë thjesht deshta me thonë faleminderit. Lufta Rusi-Ukrainë e filluar një vit më parë pati efekte politike dhe të sigurisë edhe në Kosovë. Njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare thonë se lufta në Ukrainë i shtyu BE-n dhe SHBA-n që të shtojnë përpjekjet për normalizim në marrëdhënieve dhe përfundimin e dialogut Kosovë-Serbi. Profesori Dritro Arifi tha se fillimi i luftës ndikoi në rizgjimin e Bashkimit Evropian i cili dikur sigurinë e kishte lënë në plan të dytë. Edhe njohës i tjetër i marrëdhënieve ndërkombëtare Gura Kuçkuçi tha se lufta Rusi-Ukrainë ndikoi në përshpejtimin e dialogut me Serbinë, ndërka që eksperti i sigurisë Nureddin Ibishi tha se ashtu si në vendet e tjera të Ballkanit, kjo luftë ka pasur efekte edhe në sigurinë e vendit tonë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë njoftuar se mbështesin fuqishëm propozimin e Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në një përgjigje të Departamentit të Shtetit për Zërin e Amerikës para rundit të ri të dialogut mes dy vendeve që do të mbahet të hënën në Bruksel, thuhet se presi nga të dy liderët që t'i qasin takimit me një frymë konstruktive, e cila është e nevojshme për të ecur përpara. Departamenti thotë se është e rëndësishme që Prishtina dhe Beogradi të përdorin bisedimet për ta shprehur përkushtimin për një të ardhme paqësore të rajonit. Vazhdojmë me lajmet të tjera, është nënshkruar marrëveshja financiare ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian për programin vjetor IPA 2023. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi tha se nga ky program Kosova përfiton 75 milion euro dhe se ajo hyn në fuqi sot. Me këtë rast, Bislimi foli edhe për luftën në Ukrainë, ku theksoi se Kosova një dhimbje në Ukrainës edhe pse ajo ende nuk e ka njohur shtetin tonë. Ndërka që ambasadori BE-s në Kosovë, Tomas Sunjok, tha se agresioni rus në Ukrainë ka ndikuar edhe në energji e ushqim. A i tha se janë të gatshëm të përkrajnë Kosovën në strategjinë energetike. Ndërsa, Ministrja Energjisë Sartani Rizvanoli deklaroi se për këtë marveshe kam punuar intensivisht, ndërsa adreson nevojat e menjëhershme. E sa i përket dialogut, Bislimi nuk pranoj të komentoj për takimin e të hënës, derisa Sunjok tha se Lajçak i ka thënë të gjitha. Deputeti Lidhës Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, ka kritikuar ministrin e bujqësisë Faton Peci për të cilën tha se faktët tregojnë se efektet e punës së tij janë zero. Hoti shkroi në Facebook se nga fundi i vitit 2021 e ka theksuar disa herë se nëse nuk rritet me njëherë mbështetja për bujqit, rritja e konsiderueshme çmimit të inputeve bujqësore do të dëmtoj prodhimin vendor. A i publikoi disa statistika lidhur me importin e produkteve bujqësore për këtë vit dhe për vitin 2021, ku vërehet se ka rritje të importit.
Policia Amerikane është në kërkim të tre të dyshuarve të cilët kanë shtënë pranë një shkolle në Filadelfia duke plagosur 7 persona. Në mesin e të lënduarve është edhe një fëmijë moshës 2 vjeçare. 7 persona janë plagosur në Filadelfia të SBA-s pranë një shkolle. Një vajzë 2 vjeçare, 5 të rinj dhe një grua 31 vjeqe janë qëlluar me armë zjarri. Të lënduarit janë dërguar në spital dhe si pas raportimeve të gjithë janë në gjendje stabile. Policia ka thënë se është në kërkim të tre të dyshuarve dhe një veture me tabela regjistrimi të Pensilvanis, dërsa ende nuk dihet motivi i kësaj ngjarjeje. Të tre të dyshuarit janë kapur nga kamerat e sigurisë dhe është dhënë përshkrimi i tyre. Agjencia e lajmeve Associated Press ka cituar kryetarin e bordit të shkollës në Philadelphia, Reginald Streeter, i cili ka thënë se të shtënat kanë ndodhur nga fundi i një ngjarjeje, por që nuk kishte të bënte me shkollën. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 13:00. Bashkë mirupafshim.